Jetojmë në kohën kur teknologjia po ecën me hapa galopant, por aromën e një libri të mirë nuk mund ta zëvendësoj asgjë. Stina e Verës shton numrin e lexuesve në qytetin e Durrësit, dhe kamera e Adrianet vëzhgoi se kush janë tendencat e romantikëve të letrës. A shtuar numrin e lexuesve në qytetin e Durrësit? E tani në periudhën e verës sigurisht po. Cilat janë tendencat e lexuesve? Ke cila kategori librës? Sigurisht varet nga lexuesit, po në përgjithësi është libri artistik. Dominon letërsia roz? Jo roz, ka shumë, edhe jo në qik me intrigën brenda me zigzaket e sa. Dan Brownin shumë, do shta dhe këto libat për shumë Roberto Saviano tani 00, që kërkohet edhe libri artistik sigurisht, por lexuesit janë shtuar në të periodë. A është kjo tendencë e lexuese për të lexuar këtë kategori librash për shkak të stinës së verës apo është tendencë që dominon? Jo, nuk dominon absolutisht. Sigurisht është stina e verës si kërkom çift librin artistik, dominojnë edhe literatura gjuhësore, historike shumë. Literatura edhe gjeopolitike ka kërkesë në periudhën e tani të zgjedhjeve, sigurisht pas kësaj periudhe. Ja, natyrat e lexuesve janë të ndryshme, sidomos brezi ynë kërkon natyrën e librit historik. Të rider, politik, komedit, librat për fëmijë, por dhe për të apasionuarit pas gatimit, janë librat që reklamohen më dukshëm në qendrat e librarive. Kryesojnë autorët e huaj, por nuk mbeten pas dhe ata shqiptar. Kategoritë më të pëlqyera janë ata bestseller, të cilat intrigojnë më tepër lexuesin gjatë kësaj periudhe.